jemi të gatshëm sot të dëgjojmë çdo lloj kritike, çdo lloj shqetësimi. Jemi të gatshëm që ky shesh sot, sheshi Nën Tereza, të jetë sheshi i debatit më të madh që mund zhvillohet në Shqipëri për bujqësinë, për blegtorinë, për peshkimin natyrshëm dhe për një element shumë të rëndësishëm, që është siguria ushqimore. E do ju lutesha shumë që mos keni sot asnjë lloj frenimi se për çfarë do flisni. Diskutimi duhet jetë shumë i hapur. Të gjitha ato debate që zhvilloni në çdo cep të Shqipërisë, në çdo fshat të Shqipërisë, në çdo art të Shqipërisë, në çdo serë të Shqipërisë, lutem të zhvillojmë sot tu hapur me njëri tjetër. Natyrshëm që një pjesë do sjellin shqetësime. Por unë sot duhet të them dy fjalë që i konsideroj shumë të rëndësishme. Gjithë duhet të bëjmë një llogari se ku e nisëm në vitin 2013 marrëdhënien e shtetit me bujqësinë. Marrëdhënien e qeverisë me bujqësinë dhe ku jemi sot. Nuk jemi atje ku kishim dashur të arrinim, por natyrshëm nuk ka krahasim me atë që e nisëm në vitin 2013. Dhe objektivi ynë është i qartë. Ne duam të arrim në fund të këtij mandati të tretë të qeverisë së Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste me 1 miliard dollar eksport. Dhe unë jam shumë i sigurt se do t'i arrijmë.